Rruga Kristo Sotiri, e cila gjendet në lagje numër 18 të qytetit, para ditën e sotme, ishte mbuluar nga ujë, si çdo herë kur në Durrës ka reshje shiu. Këmbësorët e kishin të pamundur kalimin nga një trotuar në tjetrin, ndërsa drejtuesit e automjeteve I shoqëronte pasiguria pasi prania e ujit nuk lejonte kontrollin e rrugës. Kjo është një nga pikat më kritike të qytetit, e cila bëhet e pakalueshme sa herë bien reshje shiu. Ky banor I zonës thot për Adrianet se situata është dhe mbetet problematike. Ka qenë normale. Ka normalitet në shtëpi. Muflas, unë përshkoj këtë 8 vjetat, normalitet këtu nuk ka. Kjo kryo probleme për levizjen e këmsorve, po edhe për automjete. Vetëm kur ka djel nuk ka probleme. Me të njëjtën situatë përballen edhe banorët e zonës që janë të detyruar të kalojnë mes për mes ujit së bashku me fëmijët e tyre. Kje nga kalosh me gjithë kalamërsive, atje mush me ujë, që kjo që hapëm atje si ve këtu. Se si kaloj me kalamet, do të mi bajtë kalapisë që të hypim lantë, se nërëse nuk ka. Blokohet rruga, mushet rruga kërësora atje me ujë, mushet kjo këtu edhe blokohen kanalet, s'ka e s'kene nga me kalu tjetër në më. Nuk e di, se sa herë e kena ngrejt të problem, shofin I qikë të pakën, ato me pastru nuk në vinë me të pakën me hitë pjernët, për shqy që I mori era. Nuk e di. Ky segment përfaqëson një nga më të amortizuarit në qytet. Prania e reshjeve vetëm sa e thellon problematikën e tij. Në gjendje të mjeruar janë edhe trotuaret, të cilët shrihen përgjatë gjithë rrugës Kristo Sotiri. Kalimtarët duhet të zgjedhin me kujdes ato pjesë të padëmtuara për të shmangur incidentet e ndryshme që mund të ndodhin. Rruga Kristo Sotiri është një nga pikat lisë të qytetit, e cila gjendet fare pranë disa institucioneve arsimore, duke bërë që këtë problem ta vuajnë edhe nxënësit. Ndërsa prej vitesh, kërkesat e banorëve të zonës drejtuar Bashkisë Durrës vazhdojnë të bien në vesh të shurdhë.